Ka vetëm një hall. Shkojmë tek Luani sepse presin njerëzit. Realisht do të duhet që të bëjnë lëvizje të maturuara nga gaforët, për sa i përket çështjeve të punës, sepse mund ta gjeni veten në qendër të muajit, mund ta gjeni që të duhet që të bëni riorganizime serioze, shumë ndryshe nga pritshmëritë tuaja. Megjithatë, është janë ndryshime që duhet i kishit bërë me qëllim që të filloni të fillon atë fazën e mirë tuajën. Vazhdo. Kalojmë tek Luanët, të cilët më në fund Saturni largohet baba balltyre, kështu që minimalja që do tjetë është optimizmi. E dyta, ritmi me të cilën do të funksionojnë do tjetë më e shpejt. E treta, çështjet të punës të profesionit do tjenë shumë të mira. Ndoshta pak më pak se dashi do të favorizohet nga kjo hënë e re, por do të qëndrojë jashtë favoreve të kohës. Përsa i përket Saturni tek peshit, duket sikur është një Saturn që nuk është se e njohin shumë, megjithatë, mënyrën se si sillen në raportet e punës dhe në ambientet profesionale do të duhet të vazhdojnë ta kenë prioritet në kujdesin apo vëmendjen, pra të mendohen dy herë përpara se sa të pozicionohen apo të kritikojnë apo të flasin dhe sidomos nëse kanë pozicione drejtuese. Kjo për të gjithë në fakt pavarësisht që Saturni sapo do futet tek peshqit dhe duket sikur do të ndikojë më shumë fundin e ujorit dhe fillimin e peshkut se sa të tjerët, megjithatë, duke qenë që ka influencën shumë të freskët me mënyrën se si kanë bashkëvepruar Luanët profesionalisht, kjo do të bëjë që lehtësisht në memorie të sillen instinktivisht se si janë sjell kohët e fundit. Kështu që pak shumë pak kujdes me komunikimin. Gjithsesi, Venusi në bashkim me Jupiterin, nëse kanë lëvizje bankare për të bërë apo sqarime, për lëvizjet bankare është mirë që ta vendosin në agendë prioritet që prej datës 1. Realisht datën 1 mars ne nisim me Jupiter dhe Venus bashkë. Nuk di se si ta them që sa pozitive është kjo dhe se çfarë duhet të bëjë jo vetëm Luani, por të gjithë për të vendosur prioritet çështjet e rëndësishme që kanë nevojë për pak ndihmën e fatit, që kërkojnë në zgjidhje. Kështu që me një shije të mirë e nisin dhe përfundojnë me shije shumë të mirë. Pak shumë pak kujdes për çështje që përkasin familjes vetëm ditët e para të javës. Pa. Kalojmë tek Virgjëresha, hëna e plot në datën 7 do të jetë tek ata, të favorizuar për çështjet ekonomisë nisur nga kjo fundjavë në hyrje me Uranin dhe pak të ngurtësuar me çështje që përkasin punës dhe njerëzve në ambientet e punës me Saturnin baballë tyre. Është shija e parë, ndikon vetëm tek të lindrit të shenjtë ditëve të para, se të tjerët do të kenë mundësira zhvillimi shumë të mira për sa i përket punës dhe dashurisë, sidomos me kalimin e Venusit tek Demat në datën 17.